Στο φιλόδι μου απέσυναν σου πακετί, είμαι σε ψέκα μπάρτε που έπρεπε τέτοια. On point. Wow, wow. Πάλι κόλπα, παραμπέν, πάλι ουμίν. This is nice. Info to the idea and the reveal. Fireman. Vanilla. Τανή μου δούμε τα προβόεκτα, δεν το μου έπινε τη σαν δίσκο. Po mendoj se si gjithë toksorë të tjerë. Mendoj se djersitja apo jo. Djersa ime. Pensi më të madhe do më krijon të djersa, sidomos kur rënë gjithë ditën për punë. DEO. Kam shumë i qartë në përshkrimi që unë dua për atë djersën time perfekte. Unë personalisht dua që të mos lëshojnë në rrobë. Do ishte fatale. Deodoranti duhet di era pas të pri. Preski. Mos ketë një aromë shumë të fort. Mos kem atë sikletin, mos kam djersitu, mos baj erë, sepse është shumë vabë, dhe veshët janë të çuditshme. Jo shumë e madhe, jo shumë e vogël, të futet edhe në çantën me të cilën unë dalë. I'm a stylist, I don't know. Kam një shpjegim shkencor, po tani... Ai produkt që i bën këto, të flakat në kosh. Jam depo i lumtur që djersis, ndjer toksinat e trupit, dua të djersis, por të mbaj dhertën. Do të kam mbetje toksike, nuk e kam ide në shumë mirë. Kontakti disa kimikateve që mund të ketë antidjersa në raport me copa të ndryshme të veshjeve tona. Po, dua të di tani si do zhdukim problemin, si do zhdukim erën. Do blija 5 për njerë. Unë do të thoja, ma jetë. Ma jetë tani. Tani. Qishte kjo dhurat në qilë? Ha! Nice, very nice. Gjë e parë që më bëshën së stofet, ajo gjë të sjetla që bënë... Më duket sikur ka bërë bronz para se të vinë në duart e mia. Më pëlqen shumë. Guess who's back? Eksperienca ime me Ada Herbs deri tani ka qenë maksimale. E thjesht e rrotulloja se më dukej konsistenca shumë e hollë dhe nuk besoja që aq pak do bënte mrekullin. Vija në mëngjes dhe e rivija pas dite. Perfect. Thjesht kuptova që në fund të ditës vija era freski dhe pastërti. Ndër tani kam një 4 deodorant Ada Herbs sepse e dua që në çdo çantë që unë marr me vete ta kem aty brenda. Nuk mbaja më atë erën mbasi të sikletshme pas shumë orësh une, por nuk mbaja asnjëherë faktikisht. Faktin që është natural, që për mua është shumë e rëndësishme dhe një nga gjërat kryesore padyshim që e ka bërë çep. Dhe diçka tjetër, nuk më ka irrituar fare. Ama një detaj interesant ishte që ishte unisex, kështu që edhe në këtë pikë ka bërë një lehtësim shumë të madh. Gjithë komplimentat shkojnë për Ada Herbs Organic Deodorant. Bravo që s'keni qenë fare kështu sugestive apo çfarë duhet të themi ose orientuese. Ishte një review e sinqertë e plot. Nuk e besoja që do ishte kështu deri në fund, kështu që bravo.